Kuvendi i kësaj të rinjtje u shoqërua me debatet e tonë të ashpra mes opozitës dhe mazhorancës. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka vjuar me akuza dhe ofendime drejtuar deputetes socialiste Monela Feraj. Bardhi tha se mazhoranca po shërben si fasadë internatorëve dhe po e mbron felën e gjiknurin, madje cilësoi zëvendës kryetaren e parlamentit si ajdut edhe gjobaxhie. Çështja Erben Ahmetit ka sjell debate dhe përplasje të shumta në kuvend. Në dalje të sallës të kuvendit i shkreu i demokratëve Sali Berisha e cilësoi këtë çështje si më të rëndën të ndodhur në demokraci. Madje nuk la pa akuzuar dhe kryetaren e kuvendit Linda Nikollën si të implikuar për të ndihmuar ish-zëvendës kryeministrin të shpëtoi arrestimit. I shkreu bashkiaku i bashkisë së Fusharzit Fran Tuçi dhe administratori i njësisë së ballë janë arrestuar pasi akuzohen për shpërdorim detyri dhe shkatërrim prore. Ata janë arrestuar me urdhër të spak dhe akuzohen se lejuan hapjen e një rruge duke shkaktuar dëm 234 milion lek fondit pujor. Pas kryerjes së veprimeve hetimore, në kuadër të këtij procedimi penal ka rezultuar se në territorin e jurisdiksionit administrativ të Bashkisë Fusharrës, në kundërshtim me të gjithë kuadrin ligjor në fuqi, është hapur një segment i ri rrugor, rreth 1.8 kilometra dhe gjerësi rreth 5 metra, i cili ka cënuar një sipërfaqe të konsiderueshme të fondit pujor, në pronësi të kësaj bashkie si dhe ka dëmtuar rënë terrenin që i përket këtij fondi pujor. Në kuvendin e Kosovës ka ndodhur një përleshje ndërkohë sa po mbante fjalin kryeministri i Kosovës Albin Kurti raportohet se në ato momente Kurti është përkatur me ujë derisa dhe ka pasur reagim të pranishve. Partitë opozitare gjatë tërkohës e kundërshtonin kryeministrin Kurti duke i quajtur rrenc. Në një moment deputeti i BDK-s Mërgim Lushtaku e ka quajtur me ujë Kurtin. Dhe në ato momente ka ndërhyrë ministrat e kabinetit qeveritar dhe pastaj ka eskaluar situata. Zëvendës kryeministria dhe ministria jashtme e Kosovës Donika Gërvalla foli për zhvillimin e fundit në Kosovë dhe zbatimin e dakordësisë për shtensionimin e situatës të arritur me Bashkimin Evropian. Ajo gjithashtu i rikthye edhe një herë deklaratës së saj së BE-ja pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në aspektin e sigurisë është një prej tigreve për letre. Gërvalla shtoi se deklarata e saj u dërsua nga Miroslav Lajçak dhe u përgjigjsua, ndërkohë që ajo e tha vetëm për aspektin e sigurisë. Albin Kurti ka thënë se pritet që marrëveshja e qeveria ka arritur me Bashkimin Evropian për hapat për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës, të ndikojë që Kosovës të hiqen sanksionet e që palët në dialog të jenë të barabartë. Pasi ka lexuar pikat e marrëveshjes që parashikojnë zvogëlimin e pranisë policore të Kosovës dhe rreth ndërtesave komunale në veri, vlerësimin e vazhdueshëm të gjendjes së sigurisë, mbështetjen për zgjedhjet e reja e takimin e ri në dialog, Kurti ka kujtuar se është Serbia ajo që s'e ka pranuar që ka marrëveshje ligjërisht obligueshme me Kosovën dhe se BE-ja i ka bërë të pabarabarta palët kur e ka sanksionuar Kosovën.